Skandali tek onkologjiku, çështja e mjekëve kalon në SPAK, Edmond Gashi llogari edhe për 13 pasuri. Dosja e spitalit onkologjik, e finalizuar me shumë bujë nga Prokuroria e Tiranës, është transferuar për hetime të mëtejshme në Prokurorinë e Posaçme SPAK. Vendimi për shpalljen e mos kompetencës është marrë pak ditë më parë nga prokurori Bledar Valika, i cili ka vendosur që këtë çështje t'ia kaloj për hetim më të thelluar prokurorëve të SPAK. Nga mediat është mësuar se tashmë kirurgu i spitalit onkologjik Edmond Gashi i zëvendës drejtoresha e qendrës spitalore Nën Tereza Brikena Qyriazi, koordinatori i spitalit Emiliano Lela dhe mjekë e spitalit onkologjik Alketa Bymeri Pere, të cilët akuzohen për shpërdorim detyre. Paralelisht me këtë hetim, Edmond Gashi dhe zyrtar të tjerë të kësaj dosje do të hetojnë edhe për pasurinë. Vetëm Gashi disponon 13 pasuri të paluajtshme. Bashkë me mjekët në SPAK përfunduan edhe administratori klinikës Megis Halil Gashi dhe administratori farmacis Florian Marku. Kjo çështje fillimisht është hetuar në SPAK, por më pas ishte prokuroria Dorina Bejko që ka shpallur mos kompetencën dhe ka dërguar për hetime të mëtejshme në Prokurorinë e Tiranës. Gjatë hetimeve të kryera, Prokuroria e Tiranës pak ditë më parë konkretizoi hetimin duke vendosur 6 masa sigurimi për mjekët, ish zëvendës drejtoreshën e qendrës spitalore dhe 2 farmacistët. Prokuroria e Tiranës tha se gjatë hetimit ka rezultuar se pacientëve që do të bënin radioterapin apo ndërhyrjet kirurgjikale u kërkohet të shkoni në klinikën private Megis, ku pronar rezulton të jetë vetë mjeku Edmond Gashi. Shërbimi faktikisht duhet të jepet falas në qesutë, por edhe pse pajisja e kobaltit ishte e rregull, deklarohej se nuk punonte. Megjithatë, gjatë hetimit ka rezultuar se pajisja nuk ishte e vendosur në dhomën e duhur të izolimit, duke përbërë rrezik për pacientët. Në dosje evidentohet fakti që kontrolli i lartë i shtetit kishte bërë një audit në vitin 2022 rreth situatës në këtë spital, ku zbuloi një numër të madh shkeljesh, duke hartuar edhe një sër rekomandimesh, por që për rastin nuk ka pasur referim në prokurori. SPAK tashmë do të hetoj skemën përmes së cilës mjekë të spitalit onkologjiku të shisnin ilaçet të spitalit tek subjektet private. Gjithashtu ata dërgonin pacientët për kurim tek spitalet private, ndërsa më herët kishin rezultuar t'ju jepnin shërbim në shtet, duke nxjerr alibi të tilla si pritjet dhe radhët e gjata, kur në realitet nuk rezultonin të tilla. Në lidhje me ngjarjen në fjalë, pati reagimet forta në opinionin publik, por edhe atë politik. Në rrjetet sociale vërshuan reagime në lidhje me përgjimet që fundosën punonjësit e këtij spitali, që bënin pazare hapur, madje edhe planet për pushime luksoze në Tajland apo Maldive. Personat e përfshirë në dosje, Edmond Gashi, mjek, arrest shtëpie, shpërdorim detyre, Alketa Bymeri Pere, mjeke, detyrim paraqitje, shpërdorim detyre, Brikena Qiriazi, zëvendës drejtoreshe e QSOT-s, detyrim paraqitje, shpërdorim detyre, Emiliano Lela, koordinatori pran onkologjiku, detyrim paraqitje, shpërdorim detyre. Drilona Kishta, ish specialist pran QSUNT, banuese në Amerikë, detyrim paraqitje, shpërdorim detyre. Halil Gashi, administratori klinikës Megis, detyrim paraqitje. Florian Marku, administrator farmacia rreth shtëpie, fshehje të ardhurave.